Nuk është çështje sfide, se vendimet që ju merrni e para një keni përgjegjësi publike. Vendimet ne i marrim në përgjegjësi të ligjit. Keni përgjegjësi publike. E dyta, vendimet, çdo vendimarrje juaj shënohet, monitorohet dhe bëhet pjesë e një raporti monitorimi. Tani një sfidë. Për të them unë atë. Një sfidë e tillë është e kotë se ju s'keni garë me nesër. Për të them në asnjë lloj arsye. Për të them unë këtë gjë. Nuk ka kuptim kjo sfidë që bën. Si ai juaj për të goditur vendimarrjen. Çfarë rëndësi ka më ne fjalën kemi? Ne kemi fjalën. Ju keni kartonin. Me karton bëheni si dëshironi. Vërteton katër ciprisht atë që unë them që ju nuk keni interes. Nuk dua ta bëj as këtë debat 6 muajt e fundit. I jap drejtën vetës të mos e bëj këtë debat pasi po ja lë kuvendit. Por ku është pasiguria ime? Ku është paqartësia ime? Do të vazhdoj. Në deklarimin që ka bërë në kuvend sipas nenit 15 rregullores kuvendit, rezulton se deputeti Andi Përmeti është deklaruar i pavarur dhe që përfaqëson subjektin bindja demokratike. A mund të më thoni i pavarur dhe që përfaqëson subjekt politik? A është e njëjta gjë? Unë propozoj që vërtetimet i kthehen kuvendit të Shqipërisë, sqaroj nëse subjekti në fjalë bindja demokratike zotron mandat në kuvend. Ky është propozimi im dhe po hedh në votë. Kush është dakord? Një votë pro, kundër, katër, nuk pranohet,